Samiti i NATO-s u karakterizua kryesisht nga diskutimet e hapura dhe të drejtë për drejta, mbi domosdoshmërinë për të përmbushur vendimin e marrë në samitin e Walesit, 4 viteve më parë, ku aleatët u zotuan që deri në vitin 2024 do të rrisin shpenzimet për mbrojtjen në nivelin 2% të prodhimit të brendshëm bruto. Kështu u shprehur ministri për Evropën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati. Shqipëria ka një kontribut kryesisht në misionet në jug të aleancës, por do të vijoj që ti përmbahet këtyre angazhimeve, qoftë në aspektin financiar ashtu edhe për sa i përket të investimeve të ndryshme ku aleanca është e pranishme. Në samit u rikonfirmua rëndësia strategjike e rajonit të Ballkanit Perëndimor për sigurinë e aleancës, si dhe e peshës në rritje të Shqipërisë, e shprehur si nëpërmjet shumëfishimit të kontributeve për operacionet e NATO-s, ashtu edhe politikisht në vendimarrje dhe në politikë bërjen e aleancës, sidomos në kontekstin e rajonit dhe politikës së dyerve të hapura. Aleancës. Gjithashtu, aleanca një dimensionin strategjik të Ballkanit Perëndimor dhe vlerëson edhe ambicjet e Kosovës për një raport më të ngushtë me të. Rikonfirmimi i politikës së dyerve të hapura të NATO-s ishte një nga elementët kryesorë të samitit dhe me shumë rëndësi për rajonin tonë. Në emër të aleancës, sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, i dërzoi kryeministrit Zoran Zaev testën zyrtare për fillimin e bisedimeve të antarësimit në vijim të arritjes së pakove më parë së marrëveshjes për emrin mes Shkupit dhe Athinës.